Orça mbetet e preferuar nga turistët e huaj në çdo stin, duke bërë që turizmi të jetë i shtrirë për gjatë gjithë vitit. Të gjitha paketat turistike kanë të përfshirë në guidat e tyre qytetin juglindor dhe rrethinat e tij, të cilat kanë çfarë të ofrojnë jo vetëm me bukuritë natyrore, trashëgiminë kulturore, por edhe me kulinarinë dhe mikpritjen e vendasve. Përshëra ime e parë në Korçë dhe në Shqipëri. Jam shumë e lumtur që jam këtu. Kemi vizituar Tiranën, Beratin, Gjirokastrën. Keni natyrë shumë të bukur dhe njerëzit janë mikpritës. Stapëm bëritëm në Korçë, kemi vizituar pazarin e vjetër. Po më pëlqen shumë si qytet. Mendoj se do të rikthehem sërish këtu. Për mua është era e parë që vizitoj Shqipërinë dhe jam duke e shijuar shumë. Është një vend që dallon shumë nga vendet e tjera të lindjes që kam vizituar si Bullgaria, Ukraina, Serbia. Këtu në Korçë më pëlqeu shumë katedralja që vizituam dhe pazari i vjetër. Më pëlqen gjithçka këtu. Katerina Volfart, e cila shoqëron grupe turistësh nga Gjermania, thot se Korça është gjithnjë e përfshirë në guidat e saj turistike. Ajo ka pohuar faktin se këtë vit ka patur një fluks të lartë turistësh në Shqipëri, duke shprehur bindjen se po kështu pritet të jetë edhe në vazhdim. Ja mena Korçai në kati kenurjo. Nuk është vizita ime e parë në Korçë, sepse e përzgjedh gjithnjë në guidat e mia turistike, pasi është një qytet që ofron shumë risi për turistët, ka mikpritje në kulinarinë, shumë vende për të vizituar, dhe turistët ndihen gjithnjë mirë në Korçë. Këtë vit ka pasur shumë turist, jam e bindur që edhe vitin tjetër kështu do të jetë. Në vitet e fundit, turizmi është bërë një nga sektorët më të rëndësishëm në rritjet e ekonomisë. Shqipëria po rekomandohet gjithnjë më shumë si një destinacion turistik nga operator turistik të ndryshëm dhe udhëzuesit ndërkombëtar të udhëtimit.